i bindur që nuk do fitojnë. A për këtë arsye se votojnë? Po. I bindur që nuk do fitojnë. Sigurisht, se njerëzit nuk fitojnë, po nuk investuam të gjithë ne tek ajo që besojmë pavarësisht. Po, dëgjoj tash. Unë votoj në këtë qendër votimi. Dhe ju mi merrni votat kutinë e votimit dhe mi numëroni një qytet tjetër. Ku ka garanci këtu? Sepse votat do numërohet atje ku hidhet. Në qoftë se kështu ka qenë ligji, kështu ka gjithë Ballkani, vetëm ne e ndryshuam. Pra, këtu është makinacioni i parë i qëllimshëm i bërë ligjit. Atëherë, Tirana numërohet në Tiranë? Jo. Tirana janë, unë votova në zonën time që merë shkolla Sheupi. Qenë 10 qendra votimi. Ato të 10 a umble dhe në një. Pra, ta shti vanë në një. Por tani na kishtë 10 vëzhgus dhe në gjdo që në votimi kishtë nga 10. Në 100, se janë të këta të 100 të ashti ku numërojnë këto votat që umble dhe në i bëndë. E, kuptaj. Do me thënë ata janë kur në ti voton, po jo kur ti numërojnë. Nuk ke besim të procesi votimi. Jo, në qo se do numërojnë, atje ku votohet, nuk ka manipulime. Mënë, ca gjëra duhet të ndryshojnë? Dhe dalin votimet bërnda gjithë more, në gjithë Shqipëri. Pa, se s'ka ko, se manipulimit vonon. Manipulimit vonon. Jo numërimi. Pra ndaja, në qovë se dhe që bëhet, dhe u bëj një propagandë t'il nga të dy palët, që të mërzit e shë njështë dhe mos nuk shkoj fare në votimi. Qëllimisht, që mos të dalin pavleshme votat, sepse po të dalin shumisat pavleshme, atëherë i gjukata kushtetu se janë ullon zjedhe. E thotë, stop, se këtur janë me shumë ata që së votojnë, për ishë në kundështi me ligjin, pa ne e kanë bërë ligjin me, që në fillim e kanë bërë ligjin me dalavere. Se si është e mundur, që po këta deputet që bëjnë ligjin, po këta deputet, par dje, propozuan që të rriten pagat e deputetve. Pa mirë, zotëri. Rritin pagat e deputetve. Po privilegje pse ali? A i ka dhe privilegje, ti dhe i rritë rogën. Kura i ka falas jetën praktikisht. I ka falas, gjithë shka i ka falas. Dhe i rritë rogën, përse? Pasë ndaj, nuk të vura me zorë dëpute, desheve. Ta një do dhe rogë më të lartë. Ta një do dhe rogë më të lartë. Ja, vërtet. Ja, bëjmë një krasim, për shëmbull. Ju jeni, merë një pension? Marë pension pleqërie. Pleqërie, që nuk ka asë një, s'ka ndryshuar. S'ka ndryshuar. Sa e keni ju pension? Këto 10 vjetë, nuk ka ndryshuar fare pensioni. Unë në rrëth të 400 mishë. 20.000 lek është pensioni juaj. Asë një lojë ndryshimi, pavarësisht rritjes e shmireve. Që s'dalin për asë gjë praktikisht? Bo merë grua e më shumë, se merë 130.000. Si 130.000? 130.000 lek vjetra. A, të vjetë. Në me thënë, bashkë ju të dy... 550.000, dishka. 550.000. Dhe, ju jeni, nuk jeni thjesht një pensionist, ju jeni një ushtarak, nuk mund të themi ishtë ushtarak. Ishtë ushtarak. Po, kur jeni një ushtarak, je gjithma. Një ushtarak që ka shërbyrë atë dhejut dhe kombit, ka shkuar në Kosovë. Mos në përmënd atë se në morën qafë. Pse, nga që është gjyqit tani? Jo, më jo, po janë të gjithë dy qeverit e majtë e dhja tha që në kundra nëshë. Se ishin dhe këtër pensionit, dhe më thënë? Në damasë në hajit pensionit, se kam qenë me gjithë djalin, edhe kemi luftuar kundër në Serbisë. Ne duan të kryojmë Ballkanin e hapur, dhe që. Ndryshojnë gjëra, dhe me thënë. Po, një gjë është, gjëra ndryshojnë vërtet. Kjo duhet pranuar. Por, pavarësisht kësaj, duhet vlerësuar ata që i shërbejnë kombit. Kjo është e papesueshme, se si nuk mund, për shumë, ju asë kërkoni gjë, nuk kërkoni për pension postaqëm, për shumë. Absolutisht. Asë që bëhet fjallë. Jo. Biles, unë do të thosha këtë për zgjedhjet. Pse duhet të financoj qeveria partit politike në zgjedhje? Ato kanë kryuar partin dhe kanë antarësin. Kanë kotizacionin antarësis. Dhe ti paguen antarës? Se, si që do, thashti. Ja, 80% në unë, 80% nuk dole në zgjedhje e poplit. Atërë me shtë drejtim, unë zdalë në zgjedhje, dhe të mërë lekët të paguat të... Së do të paguat partit. Zdo të ketë partit, zdo të paguat në nga qeveria. Po, në fakt, shumë gjëra duhet të ndryshojnë, edhe kjo është një vërtet. Unë nuk dua të paguaj për partit. Zdo të paguaj për... Nuk kam, ma dje, asë me të nësën fare që parfitrot të paguaj unë për partin e me diut, që të merit. Partin e njëriu që i vuri flakën 26-26 gjallë. Morë, zdoam të apelsin... Dua të paguaj. Unë deri sa se ma ke bërë ligji që unë ma ke bërë fakultative, dinë e më zdilë. Atër u pëse të paguaj?
Paguaj, mos paguaj, në dëshire e ke. Atëherë, s'ke pse i paguan partit, se ti më merë parat mua. Ose kemi tjetërën, shumë e thjesht. Pse nuk lën për të kriju, për të regjistruar deputeti pavaru, duhet marrësh 3.000 firma. Mirë në Tiranë i merë 3.000 firma për të regjistruar. Po në Gjirokastër, po në Kolonjë i merë do të 3.000 firma. Mos harëm gjë që populli i shtepër i politizuar. Dhe sa hedh njëri firme. Se të ke pasoja nga partia jesh në pushtet në të qarkë. Pra, deputeti pavarur duhet të regjistrohet, ja unë jam regjistruar në vitin 2001. Deputeti pavarur, asin lekë së pagova, dhe asin firme së ndesh. Pse? Se që një gjitil. Mua më vlerëson votusi pasaj. Pa, nuk për detyra unë ti, s'kam se paguaj unë. Skrëpjë. Unë firmat, ose KQZ-ja, nuk kryon do të partit e re, para syrës e pse. 3.000 firma i do gjukata. Dhe 3.000 firma të tjera, jo të këtire personave, i do KQZ-ja për të regjistruar. Ka pun kjo pun. Janë bërë qëllimisht. Që të të pengojnë të. Qëllimisht që këta të mbajnë pushtetin për jetë e motë. Këta kush? Këta që janë pushtet. Dy partit. Rama Berisha. Po bashkimin në ligjet këta. A më kupton. Ose tjetra, që skandalos dhe fare. Edhe kryetar parti, edhe kryeministri. Atëherë kryeministri, jep llogarin parti? S'jep. Se vetë kryetar. Kjo është antidemokratik. Sepse në momentin që ti je edhe kryetar parti, je edhe kryeministër, nuk funksionon më partia. Po, partia është në funksion tënë. Nuk funksionon më. Fshuhet partia. Po shumë, partia socialiste nuk funksionon më? Për jo së funksionën, nëse është kryetari partijës, është kryeministrë. Kështë gozën të thotë kryeministrë, të kritikojë kryeministrë? Të hekë në punë, hejë. Në basës me hekë mua, po hekë juve. Se varet në përse e kritikojë unë. Kurse në kjo se ti, partija, po të mos jetë kryetari partijës kryeministrë, partija e kërëvën logari. I thotë, pa e të këtë, pëse e mërë këtë bendim? Programi janë në shtitil, ti pëse theve këtë program? Tani që t'jemi të sinqertë, këto partit tona të këpusin fare duke të kërkuar logari. Por nuk të këpusin sepse janë këto ligje. Po kur kanë kërkuar logari këto parti, parfiturohë partin e Berishës se kërkuar një logari. Pse vrave në bulevard, zoti Berisha? Ka guzuar në njëri? Po njësoj pra... E po, ishte kryeministër dhe i kështë gjitha. Se kam për ramen, e kam për të gjithë këta. Jo, këtë duat them, këta nuk janë partijak që vend të kërkuar logari. Këta vend të marin favore të radhës. Dhe deputetet heshti. Se deputetet e kanë bërë që në 2008-ën, kur ndodhi Gërdeci, i ra krave Berishës, kryetari opozitës, e tha, hajde, e tha, regullëm ligjin e paskajgjit, se do njallën ata një ndihën. Edhe e bënda një që i zgjeth kryetari partijës deputetet. Dhe deputetet Amino Hoxhë, që a thotë kryetari partijës. Dhe barin ligja, këto i diskutuan, këta deputetet i kanë miratuar. Pra, kemi të drejtë, themi, që deputetet kemi ata që janë armiqtë popullit. Se këta nuk kanë bërë ligjet të tila që janë antipopulore?